Apostoli i ditës, letra drejtuar hebrejve, kapitulli 2, vargjet 2-10. Sepse nëse doli e vërtet fjala që u fol me anë të ëngjëjve, edhe çdo shkelje e mosdëgjimit është pagim të drejtë, atëherë si do të shpëtojmë ne? Na e lën pas dore një shpëtim kaq të madh, i cili pas i zurit të flitet prej Zotit, u vërtetua ndër ne prej atyre që e dëgjuan. Edhe Perëndia dëshmonte me shenja e me çudira, e me çdo lloj fuqish, edhe me ndarje dhuratash të frymës së shenjtë sipas vullnetit të tij. Sepse nuk e vuri në mbështetjen e ëngjëve botën që ka për të ardhur, për të cilën po flasim. Edhe dikush dëshmoi diku, duke thënë: "Ç'është njeriu që ta kujtosh, apo i biri njeriu që ta vështrosh?" E bëre pak gjë më të ulët nga ëngjëjt, me lavdije me ndere kur urëzove atë, dhe e vure për mbi punët e duarve të tua, të gjitha i vure në këmbët e ti. Sepse pasi i vuri të gjitha në mpushtetin e ti, nuk la asgjë pa vënë në mpushtetin e ti. Po tani nuk i shohim ende të gjitha të jenë vënë në mpushtetin e ti, por e shohim Jesuin që bërë pak gjë më i ulët nga ëngjëjt, për shkak të pësimit të vdekjes, të kurorëzuar me lavdije me nder, që me hirën e Perëndisë të provon të vdekjen për çdo njeri, sepse i duaj atij për të cilin janë të gjitha, dhe me anë të cilit janë të gjitha, duke prur shumë bi në lavdi, të bëj të përsosur me anë të pësimeve kryetarin e shpëtimit të tyre. Ungjilli i ditës. Lukaj, kapitulli 10, vargjet 16-21. Ai që ju dëgjon ju, më dëgjon mua, dhe ai që nuk ju përfill ju, nuk më përfill mua. Edhe ai që nuk më përfill mua, nuk përfill atë që më ka dërguar mua. Edhe të 70-të u kthyen me gëzim duke thënë: "Zot, edhe demonët na nënshtrohen në emrin tënd." Edhe ai u tha atyre: "Shikoja Satanin kur ra nga qielli si vetëtim. Ja tek po ju jap juve pushtet që të shkelni përmbi gjarpërinj e përmbi akrep dhe mbi gjithë fuqinë e armikut, dhe asgjë s'do t'ju dëmtoj juve. Po mos u gëzoni për këtë, se ju nështrohen juve frymët, por gëzohuni se emrat tuaj u shkruan në qiejt." Edhe në ato orë Jesu ju gëzua në shpirt dhe tha: "Të falenderoj o Atë, Zoti i qiellit dhe i dheut, se i fshehe këto nga të diturit e nga të mençurit dhe u azbulove fëmijëve. Po Atë, se kështu u pëlqye prej teje.